Hungaria ka konfirmuar mbështetjen e Shqipërisë në integrimin e saj në Bashkimin Evropian. Ministri hungarez Peter Szijjarto, gjatë takimit me ministrin tonë të jashtëm Ditmir Bushati, tha se me burime njerëzore ose me marrëveshje me vendeve në sektorët ku ka nevojë Shqipëria, shteti hungarez është I gatshëm për të kontribuar. Në rajonin ton kanë një interes për të qenë prezente dhe kanë interes për të bashkëpunuar me vendet tona dhe nga ky proces kuptohet Shqipëria ka se çfarë të mësojë nga praktika e vendeve tjera që janë më të angazhuar dhe më të stabilizuar në këto marrëdhënie. We are very happy and we congratulate to Albania to receive the candidacy. Jemi të lumtur dhe gjejmë rastin të urojmë Shqipërinë për marrjen e statusit të vendit kandidat në Bashkimin Evropian. Ndërkohë, ne do të jemi mbështetës të fortë të Shqipërisë dhe të përshpejtimit të hapave të saj në procesin e integrimit. I pyetur për pezullimin e projektit të gazit të rrjetës së jugut, ministri hungarez tha se po analizohet situata që furnizimi me gaz nga Azerbajxhani të sillet nga juglindja e Europës për të shkuar në Europën Qendrore. Actually, it would have been central Europe. Ndërtimi I këtij tubacioni do të kishte kontribuar në sigurinë e furnizimit me energji në të gjithë Europën. Ndërkohë që tani na duhet të shikojmë rrugë të tjera dhe të identifikojmë mundësi të reja. Aktualisht po analizojmë situatën dhe një nga mundësitë për furnizimin me gaz nga Azerbajxhani është që ta sillim atë nga pjesa juglindore e Europës për në pjesën qendrore të saj. Është firmosur gjithashtu një marrëveshje me Ministrinë e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë që emigrantëve shqiptarë në Hungari të njihet pensioni, por realisht Shqipëri nuk ka të dhëna se sa është numri emigrantëve që jetojnë e punojnë atje.